Sulmohet seksualisht 19 vjeçaria në Borinë e Kishës, ja kush e shpëton të rënë nga kthetrat e përdhunuesve. Një 19 vjeçare ka rënë prej një sulmi seksual nga dy të rinë në Borinë e Kishës, Esti Michael të Anglisë. Për fat të vajzës pranë ngjarjes, janë gjetur një çift të cilët kanë mundur të shpëtojnë 19 vjeçaren nga agresorët, sapo u afrua çifti i dy të rinjtë te braktisën pranë tyre dhe u larguan me vrap në drejtim të paditur. Policia lokale tha se është dhënë kërkim të dy agresorëve dhe kërkon ndihmën e dëshmitarëve për identifikimin e tyre.